Në seancën e parë gjyqësore, gjykatësi Beqir Kaludra vendosi që vendimi i shkallës së parë ndaj deputetëve opozitar Albin Kurti, Faton Topalli dhe Albulena Haxhiu për hedhjen e gazit lotësjellës në kuvendin e Kosovës të mbetet në fuqi, duke u vazhduar masa arrestit shtëpiak deri më 17 shkurt, ndërsa për deputetën Kadaj Bujupi ka lënë në fuqi masën e njëjtë të mbrohet në liri. Refuzohen propozimet e mbrojtjeve të tre akuzuarve Albin Kurti, Albulena Haxhiu dhe Faton Topalli, që të njëjtë e të mëndë të masë arështë shqipja, ashtu që vendimi para ka të vetët të përqi për vazhdimin e saj masë. Deputeti akuzuar Albin Kurti gjykimin e quajti të pa drejt. 5 faqe akt akuz me përplot pa vërteta. Prokurori ja krijoi mundësinë gjykatësit që deputetët të cilët janë arrestuar shtëpiak mbasi do të lirohen, sidomos deputeti Faton Topalli, mirë po është e tmerrshme që gjykatësi ishte edhe më i keq për të pandehurit se sa vetë prokuroria. Deputetja e akuzuar Albulena Haxhiu nuk u lejua nga policët të jap deklarat para kamerave. Deputeti tjetër i vetëvendosjes që përmbahet në arrest shtëpiak, Faton Topalli këtë proces e cilësoj si politik. Seansa tregoj që ky proces është një proces politik i kurdisur, edhe fakti që vazhdon pas një arsye masat e arrestit shtëpiak, tregon që kjo drejtësi është shumë selektive. Deputetja Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Donika Kadaj Bujupi, tha se në këtë gjykatë duhet të jenë përgjegjësit të cilët nënshkruan dy marrëveshjet. Ne si deputet nuk kemi konflikt me ligjin, kemi konflikt me dy marrëveshje të dëmshme, të cilat do të vazhdojmë me i kundërshtu. Në këtë sall nuk duhet të jenë deputetet e opozitës, por duhet të jenë ata pushtetarë të cilët nënshkruan këto marrëveshje të dëmshme. Seanca e ardhshme gjyqësore do të mbahet më 15 shkurt.